إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاشدوم ملزيم ليبر شرح السنة أوتورة إمام البربهاري رحمه الله يميت بيكا نشنة رتشتات كوكاثون أوتوري رحمه الله وإذا رأيت الرجل يدعو على السلطان فاعلم أنه صاحب هوى وإذا رأيت الرجل يدعو للسلطان بالصلاح فاعلم أنه صاحب سنة إن شاء الله. Pra nëse shet dikan se lutet kundër pushtetarit, dije se ai është njeri i epsheve. Dhe nëse shet dikan se lutet për pushtetarin, dhe më thënë lutet për pushtetarin për përmirësim, lutet që Allah ta përmirësoj, atëherë dije se ai është njeri i sunetit, insha Allah. Thot, jekullu Fudail, لو كان لي دعوة دعوة ما جعلتها إلا في السلطان. Sigurt kisha një lutje të pranueshme, të cilën e di se do të më pranohet, nuk do të isha lutë me ta për askënd përveç se për pushtetarin. Pastaj ka përmend me sened, me zinxhir, ka thënë ka tregu Ahmed ibn Kamil, ka thënë na ka tregu El Husein ibn Muhammad al-Tabari, i cili thot na ka tregu Mërduje As-Sa'igh, thot se ai ka thon e kam dëgju Fudailin duke thon law anna li da'watun mustajabatan ma ja'altuha illa fi as-sultan, sigurt kisha pas një lutje që më përgjigjet, nuk do të isha lut me të për askën përveç se për pushtetarin. Thot pastaj qila lahu, e kanë pyet ose i kam thënë, ja Eba Ali, fesir lëna hadha, të më thënë, në trego, në i shpjego këta, pse kështu, thot, kale, idha gjaal të hafi nefsi, lem të udni, të më thënë, në që se lutëm me atë lutje për vetën time, atër dobija saj nuk kalon për tej vetës time. Wa idha gjaal të hafi sultani, saluha, fa saluha bi salahihi el ibad wal bilad. Nëse lutem për pushtetarin, atëherë ai përmirësohet dhe me përmirësimin e tij përmirësohen njerëzit dhe vendi. Pastaj thot Imam Berbahari rahimahullah, fa umirna an nad'a lahum bis-salah wa lam nu'mar an nad'a 'alayhim wa in zalamu aw jaru. Thot ne jemi të urdhëruar që të lutemi për pushtetarët që Allahu t'i përmirësoj, dhe nuk jemi të urdhëruar që të lutemi kundër tyre, edhe nëse ata janë të padrejtë dhe bëjnë, do të thonë, zullum ose padrejtësi. Sepse thot, li enne dhulmehum wa gjaurahum ala enfusihim wa salahahum li enfusihim wa lil muslimin. Se padrejtësia e tyre edhe zullumi e tyre është bar e tyre, do të thonë është kundër vetes e tyre, kurse përmirësimi i tyre është për vetë ata dhe për muslimanët. Pra në këtë pik, autori Rahimehullah e jep edhe një këshill në lidhje me qëndrimin e drejt të muslimanit pasuesit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj pushtetarit. Sepse njeriu, do të thonë siç ka thënë, nëse e shet dikën se lutet kundër pushtetarit, atëherë dije se ai është njeri i epsheve, i ëndjeve, do të thonë i bidatit dhe devijimit. Sepse nëse dikush e do përmirësimin e pushtetarit, edhe e do përmirësimin e umetit, mirëqenien e popullit, ai do t'i lutet Allahut që ta përmirësoj pushtetarin. Do të thonë se lutja kundër pushtetarit është argument për devimin e ti, edhe që është larkë prej sunetit.
tregon se ai është njëri i epsheve dhe andjeve. Edhe kjo, ky lloj i njerëzve është i pranishëm, gjindet. Njerëz të këtill nuk duan që pushtetarët të përmirësohen. Më thonë sepse qëllimi i tyre është pushteti, edhe largimi i këtyre pushtetarëve, edhe sjellja e vetvetes në vendin e tyre. Nuk është qëllimi që ata të përmirësohen, edhe të zbatohet shëriati Allahut, edhe të përmirësohet gjendja e muslimanve, por qëllimi është largimi i tyre. Ata nuk i lutën Allahut që Allahut i përmirësohet i pushtetarët, sepse ata friksohen që nëse pushtetari përmirësohet, atëherë i mbyllet goja, dhe më thënë nuk kanë çka të flasin. Ata për kundrazi duan që pushtetarët të kenë më shumë gabime, edhe më shumë devijime, edhe më shumë mangësi edhe dobësi për që për ato të mund të flasin, të kenë material më shumë, të imbushin ato hutbet e tyre dhe fjalimet e tyre me emocione edhe me qarje për gjendjen e popullit e kështu me radhë, me lot krokodili, duke pretendu se pushtetarët janë prishë dhe çdo e keqe që ka ju vjen muslimanëve është vetëm për shkak të pushtetarëve. Prandaj, dëmë thënë ata nuk mund t'i dëgjosh që të lutën dhe njëherë, o Allah përmirësoj e pushtetarin, por për kundrazi, nëse dëgjojnë dikant se lutët me këto lutje, atëherë e qërtojnë edhe postrojnë atë njeri edhe thonë se është njeri i pushtetarit, njeri i situr e kështu me radhë. Pse? Pra sepse qëllimi tyne është pushteti edhe karrikja, kulltuku i pushtetit. Prandaj ata duan vetëm të afstojnë të keqen umet. Duan që vetëm të shtohet edhe më shumë keqbërja, gabimi, prishja, më thënë që të kenë më shumë mundësi të i propagandojnë më shumë. E keni pasë ata edhe kur nuk ekziston dhe një gabim, mundohen me nxirë, ose me shpifje, ose me manipulime të realiteteve, vetëm që t'i mbushin zemrat e njerëzve me mlef kunder pushtetarve. Të thonë, shikoni se çka banë, shikoni se çka pëndodhë, shikoni çfar varferie, çfar kështu, e kështu me radhë, më thënë vetëm që ti fryjnë zjarit të fitneve, edhe t'i nxisin njerëzit që të bajnë edhe ma shumë prishje edhe të cohen kunder pushtetarve. Dëmë thënë, përmirësimi i pushtetarit e përmirëson gjendjen e vendit, gjendjen e shoqërisë, dëmë thënë edhe në aspektet e gjykimit me ligjin e Allahut, në aspektin politik, dëmë thënë edhe në aspektin juridik, edhe në çdo aspekt jetesës së njerëzve, nëse gjendja e pushtetarit përmirësohet edhe zbatohet ligji i Allahut, atëherë vijnë përmirësime të shumta në të gjitha aspektet e jetesës, në shtimin e rrezikut e kështu me radhë. Kurse dhe kjo normalisht duhet të jetë qëllim i secilit musliman. Edhe ai që e do përmirësimin e gjendjes, edhe ai të cilit i dhimbet muslimani, duhet lutet që Allahu ta përmirësoj gjendin përgjithsi, ti përmirësoj pushtetart, sepse me përmirësimin e ti, më thënë përmirësohet shoqëria, nëse pushtetari udhëzohet, më thënë, si që thashe zbaton ligjin e Allahut, urdhëron për të mira, ndalon për të keqes, e lufton çdo të keqe, lufton çdo haram, atëherë do thot vinë mirësit shumëta, përmirësohen shumë njerëz, pra edhe njerëzit përmirësohen, edhe gjithashtu përmirësohet gjendja atyre edhe mirësit që i vinë, shtohen mirësit, dhe më thënë, prej Allahot për ata njerëzit. Prandaj, duhet që se cilit lutet për përmirësimin e pushtetarit, se cilit pushtetar, dhe më thënë, vendet e muslimanve, gjithashtu edhe në vendet tona, ne e lusim Allahun që të përmirësoj gjendjen përgjithsi, edhe të përmirësoj pushtetar ton, pra pushtetin bine t'ja jap njerëzve më të mirë. Edhe ata që kanë pushtet bine t'i bëj prej njerëzve më të mirë, dhe nëse lutet se cili musliman, lutem unë, lutesh ti, edhe se cili
Tjetër, i lutemi Allahut për këtë përmirësim të pushtetarëve. Atëherë, sigurisht se Allahu do t'i përgjigjet lutjes së muslimanëve. Por në qofë se nuk ndodhë kjo, atëherë, ajo është një sprovë të cilën duhet të adurojmë, sepse pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka urdhëru për durim. Do thotë për durim ndaj pushtetarit musliman, edhe në qofë se është i padrejt, edhe në qofë se i jep përparësi interesave të veta përpara interesave tua. Do thotë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka urdhëru që të kemi durim edhe të jemi pra durimtar derisa të takojmë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem te haudi. Është e ditur prej haditheve të shumta se njëra prej çështjeve më të rëndësishme për cilat na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alejhi vesellem të kemi durim është padrejtësia e pushtetarit. Edhe ka thënë që të jemi durimtar ndaj tyre përderisa ata e falin namazin, do të thonë nëse janë musliman, pra durimi duhet të jetë i pandërprerë ndaj tyre, përveç nëse shihet kufër i qartë i pastër sikur dielli për cilin ke argument përpara Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nëse ti je durimtar edhe i lutesh Allahut për përmirësim, atëherë ti je i bindur ndaj Allahut edhe je në rrugën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse ky është qëndrimi islam ndaj pushtetarit. Kurse çdo qëndrim tjetër edhe çdo propagandë tjetër është në kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin, edhe të gjitha ato qëndrime janë të ardhura prej popujve tjerë, do të thonë prej jashtë islamit. Rebelimi, kundërshtimi e kështu me radhë, ato janë ideologji edhe janë ose ngritja e masave, kryengritja e tjera tjera, do të thonë me emërtime të lloj-llojshme që i quin. Ata janë ideologji dhe qëndrime të popujve të gjahilietit. Dhe më thënë, kjo ka qenë kohën e gjahilietit. Islami e ka mëhu, edhe Islami, dhe më thënë, Kurani dhe Suneti, aty urdhrohet për bindje ndaj pushtetarit edhe durim ndaj padrejtësive të ti. Kurse, gjithashtu, edhe pas dobësimit të Islamit të muslimant, dhe më thënë, kanë ardhë këto ideologji që janë prej komunizmit, prej jahudizmit, prej domethënë prej ideologjive të kufrit. Edhe nuk ka dyshim se ai njeri që nuk ecë në rrugën në cilën ka urdhëruar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nuk ka dyshim se është në rrugën e shejtanit. Pra nuk ka tjetër përveç se hakut dhe batilit. Haku është i qartë, i sqaruar në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe çka është jashtë tij ose është në kundërshtim me të, dhe ajo është rrugë e shejtanit, rrugë e devijimit. Prandaj, domethënë ne jemi durimtar ndaj padrejtësive të pushtetarit dhe lutemi që Allahu ta përmirësoj atë. Kjo është sipas kur e sheh një njeri, domethënë që i ka këto cilësi, atëherë ta dish se është prej pasuesve të sunetit. Për argument, autori rahimahullah e ka marrë fjalën e Fudail ibn Iyadit rahimahullah, i cili është një prej tabiinëve, prej dietarëve më të mëdhej, që merret shembull për në dituri, për ibadet, për zuhd, asketizëm, si i thonë. Dhe më thënë është shembull për të pasu, dhe më thënë për ibadetin e ti, për kujdesin, takuan, e kanë përmend në shumë, dhe thëtë, në këto tema, në librat me temat e asketizmit edhe ibadetit. Ka thënë Fudail ibn Iyad, thot, nuk ka qenë sikur në akuzojnë sot, që në qofë se e pason Kuranin dhe Sunetin, thonë se i e agent ose bashkëpunëtor ose spion i pushtetarit ose i Amerikës ose i Qifutve, kështu me radhë. Do thot, nëse i thret njerëzit për të pasu librin e Allahut dhe për qenë përpik gjithashtu në pasimin e Sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, se cilën qështje, atëherë të akuzojnë se i e
i shitur i Amerikës ose do më thënë agenti pushtetarit e tjera tjera, Allah në rujt prej këtyre akuzave. Kurse Fudail ibn Iyad ka qenë prej djetarve, do më thënë nuk ka mundësi dikush ta mohoje këtë fakt, edhe nuk është vetëm Fudail ibn Iyadi, mirë po këtu e ka pru argument, e ka pru si argumentim, do më thënë autori, rahimahullah, për ndryshe djetarët e selefit janë në këtë rrugë. Djetarët, imamët e duke fillu prej sahabeve dhe imamët e tabiinve, e të bëhu tabiinve dhe deri në kohën tonë, djetarët të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, janë, dhe më thënë, këtë të njajtën fjalë, sepse ata janë pasues të burimit të njajtë. Pra Fudail ibn Iyad ka thonë, sikur të kisha pas një lutje që jam i sigurt se do të përgjigjet, nuk isha lut për askën tjetër përveç se për pushtetarin, sepse siç tham, nëse pushtetari bëhet i drejtë, e zbaton plotësisht ligjin e Allahut, shariatin, edhe praktikon shariatin, atëherë nuk ka dyshim se kjo sjell mirësi të shumta edhe hajr të madh. Prandaj ka thonë që do të isha lut për të. Pra këtu tregohet se nuk ka qenë njeri që i ka shiku interesat, pra ka thënë nuk do t'i salut për vete, më shumë për parësi do t'i kishte dhënë t'i lutet Allahut për pushtetarin, se sa t'i lutet për vete, sepse në qovë se Allahum përmirëson mua, ky përmirësim është vetëm për mua, nuk t'i kalon t'i dikush tjetër, kurse kur Allahu e përmirëson pushtetarin, atëhera jo është përmirësim për gjithë shoqërin. Prandaj, dhe më thënë, nëse e studiojmë me studim selefi, dhe më thënë, nëse e shikojmë Kuranin me tefsir të selefit, vërejmë se në Kuran nuk ka gjithmonë, pra nuk ka kritika për pushtetar, si që bajnë thëtë bidatxit e drejtimeve ndryshme në kohën tonë, që nuk kanë tjetër temë përvec se ti kritikojnë pushtetarët. Kuptohet se prishja pushtetarit normalisht se sjell një lloj dëmi në shoqëri. Mirë po dëm edhe më të madh sjell prishja vet njerëzve. Do thënë, pse ka ardhë ky pushtetar që është kështu i pa drejtë dhe i prishur, për shkak se populli janë që nuk e zbatojnë atë që ka urdhru Allahu, nuk janë të bindur ndaj urdhrave të Allahut, dhe Allahu e ka dërgu si ndëshkim, do më thënë, atë loj pushtetari. Kurse prishja dhe ma e madhe, për umetin është prej djetarve të devijum. Thotë prishja, çka mundet me shkaktu te populli, devijimi që mundet me shkaktu të populli pushtetari, është shumë i vogël, kurse devijimi edhe prishja që e shkakton djetari devijum të populli, është shumë i madhë. Prandaj, thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, nuk gjejmë Kur'an në kritik edhe paralajmërim për pushtetar. Filan pushtetari bën kështu, ose Kisra, apo Kajseri, Cezari, Nexhashiu, nuk përmenen në Kur'an. Kurse përmenen djetarët e devijum, grupeve devijume, përmenen jahudit, krishterët, mexhusit, dhe më thënë si grupet devijuara, përmenen djetarët e tyre, ahbar, ruhban, dhe më thënë ata rabinët murgjërit e kështu me radhë, ata të cilët thresin në devijim, pasi Allahu ka dhënë dituri, përmenden gjithashtu, pra në përgjithsi, përmenden grupet e devijuara. Edhe Allahu thotë, i sqarojmë, si ka thënë Allahu në një ajet, wa kedhalike nufassilul ajati wa litastabina sabilul mujrimin. Dhe më thënë kështu, i sqarojmë detaje, argumentet, ajetet, që të bëhet e qartë rruga e kriminalve, rruga e të devijuarve. Dhe më thënë,
Ky është menhexhi të cilin e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, pra që të flitet kunder devijimeve, të flitet kunder atyre që i thresin njerëzit në devijim, kurse në Kur'an nuk flitet kunder pushtetarve. Tash, në kohën tonë, njerëz që pretendojnë thirrje islame, ata elan, dhe më thënë, devijimin e atyre që e kanë pozitën e dietarve, dhe më thënë që i thresin njerëzit në devijim, edhe i arsjetojnë ata, i lëvdojnë, i përmendin të mira që ndoshta edhe nuk i kanë, edhe heshtin për të këqijat, kurse për pushtetarë të bëjnë të kundërtën, dhe më thënë, i përmendin të këqija që ndoshta edhe nuk i kanë, edhe i humbin të gjitha të mirat, që të regon se nuk është qëllimi tyre mbrojtja e fesë. Në që se kështë qenë qëllimi mbrojtja e fesë, dhe të kishin folë kunder atyre që e devijojnë fenë. Por qëllimi tyre është, synimi tyre është kolthuku i pushtetit. Djetartë e sinqertë, si që janë djetartë e selefit, si që shembulli i Fudejli ibn Ijadit, kur ndodhë që takohen me pushtetartë, ata i këshilojnë me sinqeritet edhe me mënyrën e duhur. Kurse kur ndahen prej pushtetarve, nuk i, nuk i traftojnë edhe ti sulmojnë nga mbrapa shpine, por e mbrojnë pushtetarin edhe urdhrojnë për mos ndarje prej menhexhit të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në raport me pushtetarin. Kurse bidatxhit, në realitet, nëse ju bie që të takohen me pushtetarët, edhe kanë, ata kanë shumë lidhje me pushtetarët. Edhe lidhja atyre është e bazuar në dyftyrësi, në nifak, që për para pushtetarit flasin vetëm fjalë të mira dhe lëvdata, edhe i mbrojnë, u arrejnë shpinën, kurse kur ndahen prej tyre, i traftojnë edhe i nxisin njerëzit për kryengritje kundër tyre. Ka përmend Shekhu Themini, rahimahullah, i kam thonë pse ju nuk i këshilloni dietar, pse ju nuk i këshilloni pushtetarët, pse ju bëni lajka me pushtetarëve. Ka thonë Shekhu Themini, rahimahullah, ka thonë jo për Zotin, ata ju bëjnë lajka pushtetarëve. Dhe më thonë, këta që flasin kundër pushtetarëve kështu në për mimbere dhe në për takime, kurse ne kur ulemi me pushtetarët, i këshillojmë. Ata kur ulen me pushtetarët, dhe më thonë, bëjnë, lëshojnë pejnë fe edhe tregojnë dyftyrësi. Dhe më thonë, me këtë kuptime ka thonë, edhe nuk ka edhe më shumë djetarët tjerë që kanë thonë se ne kur ri me pushtetarin jemi, si me thonë, avokat të popullit, kurse kur jemi me popullin jemi avokat të pushtetarit. Dhe të këto pa dyshim janë shenja të njerëzve të sinqert, edhe me këto rrug vjen përmirësimi edhe mirësia. E kundër tha sjell vetëm dam edhe përçarje më të madhe mes pushtetarëve dhe popullit. Sepse përçarja mes pushtetarit dhe popullit është prej dëmeve më të mëdha të shoqërisë. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pushtetarët më të mirë janë ata për të cilët ju luteni më të mirë, domethënë, edhe ata luten për ju. Kurse pushtetarët më të këqij janë ata të cilët ju luteni kundër tyre dhe ata luten kundër jush. Ata që flasin, dhe më thënë, në këtë mënyrë, kundër pushtetarve, si që thash, kur janë me ata, janë dyftyrësha, edhe u tregojnë atyre njerës të mirë, kurse kur dalin, pretendojnë se i kanë këshilu, edhe i kanë fol, i kanë qërtu, disa tregojnë se shumë trima, kur isha une, i thash kështu, që nuk është e vërtetë. Kurse djetartë nuk e bëjnë këtë përsyje faqe, që kur dalin të thojnë unë e këshilova, i thash kështu, i thash ashtu, për rezultatet shihen. Dhe më thënë, ju përmena disa shembuj në
mësimin e kaluam, se edhe në kohën tonë janë pa mas disa takimeve të dietarëve të sinqert me pushtetar që më njëherë kanë ndryshuar, domethënë kanë ndryshuar gjendja e pushtetarëve në përmirësim, në aspekt pozitiv. Kurse takimet e bidaxhive me pushtetar nuk sjellin asnjë të mirë, por vetëm e i shtojnë fitnet. Prandaj dietarët nuk e bajnë atë për syefaqe, edhe ta tregojnë veprën e mirë që e kanë bën fsheh, ta tregojnë përpara njerëzve, sepse syefaqësia është diçka që i shkatron veprat, edhe është prej punëve të këqija më të rënda me të cilat do të ballafaqohet njeriu në ditën e gjykimit, si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, men yura'i Allahu bihi, do thotë ai që e bën punën për syefaqe, Allahu do ta demaskoje, do të thënë ditën e gjykimit. Edhe ai që e bën punën për të dëgjuar, Allahu do ta bëjë, do të thënë, do ta dëgjojë secili të keqen e tij në ditën e gjykimit. Më tutje, thot autori rahimahullah, pikën 138, wala tadhkur ahadan min ummahatil mu'minina illa bi khair. Do të thënë, nënat e besimtarve përmendi vetëm me të mirë. Nënat e besimtarve është për qëllim gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë nënat e besimtarve me tekst të drejtë për drejtë në ajetin e Kuranit. Ka thonë Allahu i lartësuam, "En nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim." Profeti sallallahu alaihi wasallam është më parësor për besimtarët se sa ata vetë për vetët e tyre, wa ezwajuhu ummahatuhum, kurse gratë e ti janë nënat e tyre. Të thëtë, gratë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam janë nënat e të gjithë muslimanëve, radiallahu anhunne. Çka do të thonë kjo, se ata janë nënat e besimtarëve, se do të thonë kjo është pozita e nënës në respekt, nderim, edhe madhrim dhe dashuri, dhe më thënë dajtyre. Por kjo nuk dhe më thënë, gjithashtu edhe ndalohet që dikusht martohet me to, dhe më thënë pas vdekjes për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është ndalume me Kur'an dhe me sunet. Mirë po, qëndrimi veç mas me to, ose uthtimi me to, kjo nuk ka qenë e lejume, dhe thëtë prapa ta janë si graft huaja për besimtar tjerë, nuk janë sigur me nanën që rri, sigur të shpia nanës hi, dhe më thanë, u thëtën me nanën ose rri në vetmime të. Me gratë e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem kjo nuk lejohet, nuk është leju, dhe më thanë, kjo çështje ka përfundu, por në respekt, në dashuri edhe në nderim, ato janë në pozitën e nanës. Edhe më lartë se sa nanat tona, dhe më thonë se cili për nana e ti është në pozitë shumë të lartë, mirë po edhe më pozitë edhe më të lartë është gruja e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe më thonë qëllimi është se ato kanë pozitë edhe kanë vlerë të veçantë, sepse janë gra bashkëshorte të profetit tonë fisnik sallallahu aleyhi ve sellem. Mirë po, si të thosh, prap sahabet kanë shku, i kanë pyt, kanë marrë dituri prej tyre, mirë po gjithmonë e kanë bëket pas perdes, dhe thot nuk janë taku personalisht me ato. Ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa idha sa el tumu hunne me ta'an, fas elu hunne mim wara i hijab, dhe më thonë, kur ti pyet një diçka, ose kur ti kërkon një diçka, kërkojni ose pyetini mbrapa perdes. Edhe gjithashtu, Allahu i ka urdhru gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke i thënë, wa qarna fi buyutikunna, wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, do të thënë rrini në shtëpitë tuaja dhe mos u zbuloni siç jeni zbuluar përpara në jahiliet, wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasula, do të thënë falen namazin, jepeni zakatin dhe bindjuni Allahut dhe dërguarit të tij. Thot Allahu, innama juridu Allahu li judhiba ankumur rrgjse ahle lbejti, wa ju tahhirakum tathira,
Dhe më thënë, Allahu do që ti largoj pa pastërtit prej jush, o familje e pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, dhe do që t'ju pastroj plotësisht. Dhe t'ky është një prej ajeteve që tregon vlerën e veçantë të gravet pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem dhe tregon se ato janë familje e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Sepse këta që i sulmojnë sahabët edhe pretendojnë se e duan familjen e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, sa që i japin pozitat perëndis, thonë se gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem janë prej grave më të fliqura. Edhe janë, du më thënë, edhe ata thonë nuk janë familje e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Kurse ky ajet tekstualisht, pra edhe se ajetet në këtë kontekst, ajetet e mëparshme, flasin për gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe pikrisht vetë në këtë ajet, ju drejtohet Allahu grave të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, dhe thotë, innema ju ridu Allahu li ju dhe të anku më rridhë se ehlel bejt. Dhe më thonë, o, familja e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pra, në këtë pik, ka dasht autori të jape këshil për distancim prej menhegjit të rafidive, të edhe të havarijgjve, të cilët kanë folë keq për gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Këtu është, dhe më thënë, këshila është në formë të urdhrit që zdoherë kur përmenden të flitet mirë për to, sepse kjo është ajo që e meritojnë. Ata jenë gratë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Nuk ka dyshim se Allahu i lartësuar për pejgamberin e tij i ka zgjedhë gratë më të pastërta, më të ndershme, më të devotshme, më të zgjuara, dhe më thënë, më të urta, me urtësi më të plotë prej të gjitha grave, sepse me këto e ka nderu pejgamberin e tij sallallahu aleyhi ve sellem. Gjithashtu Allahu për pejgamberin e tij ka zgjedhë shoqëruesit më të mirë, shokët, të cilët kanë net rëth pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, s'ka dyshim se janë më të mirët. Edhe kuptohet se njeriu vlerësohet sipas shoqërisë. Pra në qofë se përëndën akidja e shijave edhe havarijgjve, pra nëse thonë se e gjithë shoqëria për rreth pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem ka qenë prej më të këqive, edhe gratë e tij kanë qenë më të pandershme, atëherë s'ka mbetet ai njeri që i ka pas këto shokë edhe këto gra. Pra nuk ka dyshim se ata nuk e kanë qëllim, nuk i kanë qëllim në veti sahabët, po i kanë qëllim poshtrimin e personalitetit pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe gjithashtu nuk i kanë qëllim në vetë gratë, po kanë qëllim ta sulmojnë nderin edhe personalitetin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj të flitet keq për gratë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem është kufër. Sidomos nëse akuzohen ato për zina, edhe sidomos nëse akuzohet Aisha radhiyallahu anha për zina, atëherë, dhe më thënë, nuk ka dyshim se ai njeri është kafir. Edhe për këtë ka ijma, sepse ai njeri që akuzon Aishën, Aishën radhiyallahu anha, e kanë akuzuar munafikt në Medinë. Atëherë, Allahu ka zbrit ajetën surën Nur, janë 14 ajete, të cilat e tregojnë qartë pastërtinë e saj. Prandaj, pas këtyre ajeteve, kush vazhdon me këtë akuzë, do më thonë se e përgjënjështron Allahun, i përgjënjështron këto ajete dhe e përgjënjështron pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj, kjo tem ka rëndësit veçant në akide edhe përmendet gjithmonë në librat e akides. Më tutje, thot autori rahimahullah, është pika 139, thot, wa idha ra'ayta ar-rajula يتعاهد الفرائض في جماعة مع السلطان وغيره فاعلم أنه صاحب سنة إن شاء الله تعالى. Pra kur ta shohësh se njeriu është i rregullt në kryerjen e obligimeve, do të thonë namazit të obliguam në me xhamat, qoftë me pushtetarin ose me dikën tjetër, atëherë dije se ai është njeriu i sunetit in sha Allah. Thot, wa idha ra'ayta ar-rajula yatahawanu bil fara'id fi jama'a wa in kana ma'a as-sultan fa'lam annahu sahibu hawa.
Dhët nëse e shenjë njeriun se nuk është i regullt në kryerjen e namazit me gjemat, qoftë edhe prisi, më thënë, pushtetari, prisi ati gjemati, atëher dije se e njeri është njeri i epsheve. Nuk ka dyshim se kryerja e namazit me gjemat është prej obligimeve më të mëdhatë dhe prej shenjeve, simboleve më të dukshme të islamit. Prandaj, ai që është i rregullt në xhami, në kryerjen e namazit të obligum në xhami me xhamat, nuk ka dyshim se është njëri i sunetit, thot insha Allah. Do të thonë, sipas asaj që është e dukshme, sepse çka ka në besim ose vepra tjera, ato nuk i dim, mirë po në bazë të kësaj vepre, s'ka dyshim se ai është njëri i mirë. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi men amene billahi wal jomil akhir. Dhe më thënë, gjamit e Allahut i mbushin ose i gjallërojnë ata të cilët i besojnë Allahut dhe ditës e gjykimit. Dhe më thënë, kjo është shenjë dukshme për imam, në që se njeriu i falë namazet me gjemat. Edhe mbushja gjallërimi i gjamive bëhet prej njerëzve që kanë besim, imam, me namaz, me lexim të Kuranit, me dhikr, edhe me plotësimin e asaj për cilën janë ndërtu xhamit. Ato janë shtëpitë Allahut, janë ndërtesa madhështore të cilat duhet të respektohen edhe të duhen. Allahu i lartësuar ka përshkruajt xhamit në surën Nur, thot fi bujutin edhin Allahu en turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Do të thonë ato janë shtëpi në të cilat Allahu ka leju që të ngrihen, të ndërtohen, dhe aty të përmendet emri i ti. Edhe thot, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, aty e madhrojnë Allahun mëngjes e mbrëmje, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Më thënë, disa burra të cilët nuk i largon tregtia ose shitblerja prej përmendjes Allahut. Wa iqamis salah, wa ita'iz zakat, dhe prej kryerjes së namazit dhe dhënjes së zakatit, thot, ja khafune jomen të taqallabu fihi l'kulubu vel absar, ata i frigohen ditës në të cilën të rënditen zemrat dhe syt, pra i frigohen ditës së kiametit. Edhe kjo është gjithashtu përshkrim sigur në ajetin që e thamë më herët, se kanë besim në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Thot Allahu li yajzihum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Do të thonë që Allahu t'i shpërblej me shpërblimin më të mirë për veprat që i kanë bërë. Do të thonë t'i shpërblej me prej dhuntive të tij. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Dhe Allahu e furnizon këtë dojë me shpërblim, do të thonë pa llogari. Dhe thot, kjo nuk ka dyshim se është shenjë e mirë dhe është shenjë e besimit dhe mirësis të një njeri në pamjen e jashtme. Kurse e kundërta, mungesa prej namazit me gjemat, namazit dhe obligime, është shenjë e keqe. Dhe më thonë, ose është shenjë e nifakut, dyftyrsis, ose është shenjë e bidatit, ose shenjë e devijimit të mëkateve, dhe më thënë është njëri i thellun mëkateve, larkë prej bindjes ndaj Allahut, dhe më thënë, si do qoftë, pra mungesa prej gjematit, ose paregullësia në gjemat për namazet e obliguara, është përshkak të ndonjë smundje, ose është smundje fizike, që e pengon njëri unë fizikisht shkoje, ose është smundje shpirtërore, dhe më thënë, ose është nifak, ose bidat, ose thellim në mëkate dhe devijim. Se Allahu i ka përshkrujt, ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, namazi më i vështirë për munafikun është namazi sabat dhe namazi jacis, sepse në atë kohë nuk janë dukë, kuptohet se munafikët kanë shku në xhami që të duken, pra nuk kanë shku si bindje ndaj Allahut, kanë shku vetëm që duken, prandaj
më e vështira ka qenë të prezentojnë në namaz të sabahut edhe në namaz të jacis, ku ka qenë ersir dhe nuk janë pa. Prandaj ka thënë Allahu, wa idha qamu ila salati qamu kusala, pra kur ngrihen për të fal, ngrihen me përtaci, jura unen nas, të më thënë e bajnë këta që t'i shohin njerëzit, wa la yadhkurun Allaha illa qalila, kurse Allahun e përmendin fare pak, vetëm pak. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka mendu me shkoje, më thënë, t'u djegë shtëpit atyre që nuk marrin pjesë në namaz me xhamat. Dhe hadithet shumë ta që e tregojnë rëndësin e faljes namazit me xhamat. Kemi përmenë ma herët se ka disa prej djetarve që kanë thonë se xhamati është kusht i namazit. Që të më thonë, nëse nuk e falë me xhamat, namazit është batil, nuk është i pranum. Ka disa prej djetarve që kanë thonë se është obligim individual, fard ain. Disa prej djetarve kanë thonë se është obligim kolektiv, ose fard kifaje, pra xhamati. Që në gjovë se ka në xhami njerës që e falin namazin në xhamat, ju hiqet të tjerve. Edhe disa thonë se është sunet i fort namazin me xhamat. Pre këtyre mendimeve, i saktë është se namazin me xhamat është fard ain, dhe më thonë obligim për se cilin njeri. Nuk është kusht, pra edhe nëse njeri u falet vetë, namazin ti është i pranuar, insha Allah, por kalon një obligim dhe ka bo më katë, dhe më thonë, me mos prezentimin në xhamat. Kurse, pse ka përmen këtu autori, rahimehullah, thamë se mos prezentimi është shenjë pa tjetër e keqe. Por, mos prezentimi në namaz me xhamat është shenjë sidomos e shijave edhe havarijgjve. Ose edhe grupeve të tjera të bidaxhive, të cilët pretendojnë se nuk falen me atë xhamat që ka urdhru ai pushtetar, dhe më thënë, nëse është pushtetari imam për shembull, prijesi namazit, prandaj ka thënë, pa marë parasysh është me pushtetarin apo me dikën tjetër. Të thëtë, në namaz me xhamat duhet pa tjetër të prezentohet, pa marë parasysh kush është imam pushtetari apo dikush tjetër. Dhe shenje e bidaxhive është që nuk shkojnë, dhe më thënë, në një xhamat që e udhëheqë pushtetari, ose gjithashtu nuk shkojnë në xhamat që e udhëheqë një imam që e ka caktu pushtetari, ose nuk shkojnë për ta falë namazin e xhumas, se thojnë nuk është obligim pasi nuk ka shtet islam, e tjera, e tjera, dhe më thënë, këto janë devimet lëllëshme, arsyetime, dhe më thënë, bidatit, për mos pjesmarje në xhamat. Prandaj shenja e ehlisunetit është që marrin pjesë në xhamat pa marrë parasysh kush është imam, do të thonë as pushtetari apo dikush që e ka caktuar pushtetari, është prej njerëzve të bidatit përderisa është musliman, do të thonë. Pra pasuesit e sunetit prezentojnë xhamat dhe nuk e bëjnë qafir imamin për diçka që nuk është, do të thonë, kufër në Kur'an dhe në Sunet. Pastaj, autori Rahimullah ka përmend pikat tjera. Inshallah vazhdojmë në mësimin e ardhshëm. Wallahu a'lam, wa sallallahu a sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.